Je dois déboucher, mais je Si tu as pris ici. Je dita. Couvert d'un chocolat, c'est ton carré. Couvert d'un parascola. Pas. Une classe d'huile. Tu es un parascola, oui, une classe d'huile. Chacun sur la scola. Gagne. Hein? Vies. Pas vies, tu le vies, mais toi tu vies. Ja. Pas. Si tu es un chacun sur la scola, tu vies. Emma. Emma, ça? Emma. Po škole, co škole nie škole, mám dě. Ne. A i. Po musu si a to si silu musu se mít. Ne. Po kšu kusím se ono spít, jo. Ne, na bo mami. Babi. Mami, ty musí ono spít, jo. Babi. Babi. Po kšu na starítě, mě partizáni kruško. Babi, čo. Po kruško? Kaj të matë të djetë të hënë? Të matë të djetë të hënë. Bëmë tre herë një javë së vitë për futbol, e? Po. Për futbol. Po, te ua që thot? Te ua jas me mu. Me ty? Po. E ke shok të janë ti? Mhm. Tjetë në një qatë të në thua të gushtë këtë. Sot, ku do vemi në vetë? Me durës. Pse vemi në durës? Me këtë vetë në durës? Me gjysin. Po tjetër? Me më nëve. Falenderoj, zoti Bushi, po sa të në një për këtë, për partizanin. Kënde që ke parë? Partizanin. Ku vete që ke në stadion? Po. Në Korç? Jo, në stadion. Po, në këtu në Tiranë? Një ditë jo zi shkë në beo me partizanin. Shkë në beo me partizanin? Vati e për në Korç, e? Jo në Korç, këtu. Në Tiranë? Në tjarë. Dhe dhe partizani me të utën? Po, të utën, ja. Tjetër që ke për nukë? Ja, su. A ty. Në bërën 2-0. 2-0. Partizani. Për partizani. Kësum, kus ka vesu ka që bukur tjarë? Në babi. Babi. Për kus të bëllën robot? Ti. Gjyshi? Po. Po nëna, që po nëna? Nëna... A si gjo. A si gjo. Hajde që. Jo, jo. Dhe të vidhe nëna që këtu. Jo, jo. Nëna, jo. Që më zhinë? Nuk e jojnë. Nuk e jojnë? Nuk e jojnë. Mira, të falderoj shpirtimin.